Selam aleikum, hoxha, a do njeriu të shkoj të bëj rukje tek hoxha, të lutem përgjigju. Aleikum assalam wa rahmetullah. Nëse nuk di, atëherë mund të shkosh tek një hoxh që është me të vërtet hoxh, pra hoxh i mirëfillt. Dhe nuk bën që të shkosh tek ta shtequajturit hoxhallar, falxhor. Por e mira është që vetë të bësh rukje. Kjo është më e mira. Pra të lexosh vetë Kur'an. Por nëse nuk di, mund të shkosh tek një hoxh i cili me të vërtet është hoxh, pra lexon Kur'an.